Këtu kemi ardhë afër katër rrugëve të Shijakut, pra po flasim për një lokal shumë shumë të investuar, është super lux me pak llafe, dhe sipërfaqja e ndërtimit është 560 metra katror me dokumenta, shkruajt me jo llafe. Tash kati parë është dyqan, është edhe magazin. Magazin për servis. Bravo. Kati dytë është kjo që shifni, është kjo pjesa këtu, është edhe kjo pjesa këtu, për ato që pinë cigare. T'ja tregojmë pak doktor Gjoni. Hajde, doktor Refrin, hajde. Tash ti, Ta shohim me detaj. Është gjithë kjo po hapësirë, eh? flasim për një sipërfaqe toke truall, mbi një dylym, që jemi direkt në rrugën kryesore, pra, jemi direkt në rrugën kryesore, në rast se ti apo miku jot son të investosh, ore vlla, do të jesh pronar. Nxirri ato lekë vlla, nxirri nga kavanozat, nxirri nga qypat, investo, blej këtë pronë, rri pronar i përjetshëm, siguroje familjen tate. Ti apo miku jot, në rast se doni të investoni, hajde, ke doktor Gjoni Dhe ke doktor Afrimi. Dhe ke Afrimi. Me shumë respekt nga doktor Gjoni dhe doktor Afrimi. Tani të dalim pak që të tregojmë pak se si është objekti nga jashtë. Hajde, të shkojmë pak që t'ja tregojmë pak oborrin, t'i tregojmë pak magazinën, t'i tregojmë pak dyqanin, sepse këtu është një pronë e madhe, Gjono. Është pronë e madhe. Doktor Gjoni është me dokumenta. Pa tjetër, doktor Afrimi, s'marrim pa dokumentat. Hajde, doktor Gjoni. Hajde, doktor Afrimi, se kemi dy palë shkallë, eh? Po. Edhe me dy porta, Dy eh? palë shkallë, dy porta. Dy porta. Shikoj pak ta shohim venin. Pra jemi në rrugën kryesore që t'ja tregojmë qytetarëve. Hajde t'ja tregojmë qytetarëve. Ec aty me dokumenta. Nxirrni më lekën nga Pra jemi këtu afër katër rrugës së Shijakut, eh? Rruga Pjezës. 300 metra larg katër 300 rrugëve. metra, ja, ja ku. Rruga që shkon për Pjezë nga Golden Complex. Hajde pak e dyqanin mrena. Shif objektin. Shif çfarë objekti. Shif sa i investuar është. Kudo që shikon. Me parkime, me gjitha, shiko, shiko. Nuk e shesim makinën, jo. Ec aty. Luks edhe kati i parë. Doktor Gjoni. Hajde, futja. Qa dëshironi me blenë gjo? Këtu do hapim dyqan. Për pjesë këmbimi, për qa do e hapim dyqanin? Për pjesë këmbimi, dhe shumë mirë dhe... Për do të hapim për çfarë lloj biznesi të dush ti? Edhe nga mrapa përdoret për servis. Po. Super, edhe për servis. Qa fletë doktor Gjoni, janë të investuar. Qa dhe Shiko pak. Këtu... Për servis, sa dush. Mund ta... Qa dush ti? Mund bësh, nuk di qa të them. Sepse ka hyrë nga mrapa për servisin. Për parkimin, për që dush. është nomi, nomi. Kjo është investim i sigurt. Shikoje pak. Gjithë kjo pronë. Për 450 milion lek, ja vlen. Burri huj ka investu, Gjono. Për 450 milion lek, do të kapim e do të çojmë ke noteri. Mos harrojnë që kemi edhe panelet diellore, eh? Po, kjo është pjesë shumë e rëndësishme. Ja. Burri huj s'pagu fare lek për drita. Për drita s'pagun fare. S'ka, leni lloqet. Ka 30 kW. Ka investu lale. Panele fotovoltaike 30 kW. Fotovoltaike. Ti përshëndesim të shi? Me dokumente, ciao.